Kiara dhe Luisi janë ndër qiftet më të përfolur të momentit pasi romanca e tyre nisi nga një format televiziv si reality show më i ndjekur në vend. Kësaj radhe ka qenë Kiara ajo që ka surprizuar teksa ka publikuar në Insta Story thonjë të reja që ka realizuar. Në të shihet e pikturuar shkronjë loj që pa diskutim dihet se kujt i përket.